Analiza para praquias de resultados de dor de zaranda se evidentou ser. Já de fuxadas eleitorales, administrada a centrora de locale, houve uma função de cruéria se servindo de plenim votat e que ver cidadarve. Ushtua legalizimet në funksion të votës, derisa arritën që dhe ditën e shtunë të heshtjes zgjedhore të punonin për të dhënë legalizime në këmbim të votës. Ne evidentuam dhe publikuam këtë fakt, duke ndaluar atë ditë hipotekën që të vazhdon të abuzimin me pushtetin dhe shkeljen e regulave. Drejtorët e administratës, pasi bën intimidime dhe kërcënime, erdhën edhe ditën e votimeve pranë qendrave të votimit, që të siguroheshin për votën dhe të kontrollonin qytetarët. Madje, ne si DEG bllokuam atë ditë procesin e votimit derisa ata u larguan nga qendrat. Gjatë fushatës u përdorën masivisht mjetet shtetërore në shërbim të partisë në pushtet. Ministri Adenaj përdori mjetet e shtetit në fushatë. Administrata qendrore dhe lokale bëri punësime masive në kundërshtim me ligjin në prag të zgjedhjeve. Edhe në procesin e numërimit, ishin përfshirë drejtorat e administratës si numërues dhe vëzhgues, deri në momentin e fundit, duke braktisë pozicionin shtetëror për të cilën paguhen me taksat e qytetarëve. Në bashkinë Finish ndodhi fenomeni që u gjetë kutia e hapur, e vullosur prapë, ku mungonin 500 fletë votimi të papërdorura, që nuk dihen ku janë përdorur në qarkun e Vlorës. Rreth 12.500 votat të opozitës në qarkun tonë nuk arritën dot të mirnin një mandat, nga ndryshimet e njashme që Edi Rama i ka bërë pushtetutës dhe kodit zgjedhor. Pavarësisht kësaj, ekipi fushatës, kryesia e DEG-s, drejtuesit e DEG-s dhe deputeti e caktuar për DEG-n tonë zonja Ina Zhupa, kanë arritur që në DEG-n e Sarandës të regjistrojnë një rekord historik votash për PD-n, me një rezultat të papërsëritur më parë gjatë mirgare parlamentare, ku PD Sarand ka marrë Bashkia Sarand 5.060 vota me një rritje prej 51% nga 2017. Bashkia Finiq 1.422 vota me një rritje mbi 28% nga 2017. Bashkia Konispol 1.354 vota me një rritje mbi 17% nga 2017. Nisun nga sa më lartë dhe nga rezultati i arritur, kryesia e DEG-s Sarand pas mbledhjes së analizës vendosi të mbështesin kryetarin Ulzim Basha në të gjitha hapat që do të gjykohen për vazhdimin e aksionit për evidentimin e të gjitha shkeljeve dhe deformimeve të rezultatit zgjedhor nga skema mafioze e Edi Ramës. Të siguroj bashkimin e demokratëve të rethit Saran në një mision me kryetarin Basha dhe kryesin e PD-s për të mbrojtur demokracinë dhe forcuar Partinë Demokratike për ballë të vetmit kundërshtar e Edi Ramës. Të garantoj mos përçarjen e partisë për asnjë arsye, kur rezultati na tregon besimin e qytetarëve dhe kur kundërshtari ynë i vetëm është Edi Rama.